Edhe pse jetojmë në të njëjtin ambient, disa persona nuk shfaqin asnjëherë simptomat e të ftohurit, apo nuk preken nga gripi. Padyshim që ky fakt na bën kurioz, ndërsa disa prej nesh me ndryshimin e temperaturave fillojnë të shtimat, kemi rrufë, hund të bllokuara dhe koll. Disa të tjerë duket se janë të paprekshëm nga i ftohti apo gripi. Por si ndodh kjo? Cili është sekreti i tyre? Në fakt, përgjigjja më e thjeshtë do të ishte: është gjenetike. Sipas një studimi 24 vjeçar të realizuar nga Universiteti Harvardit, rezultatet e të cilit u publikuan disa javë më parë, binjakët janë të predispozuar të preken nga të njëjtat sëmundje, duke treguar se ADN-ja është përgjegjëse për 40% të sëmundjeve. Eksperti sëmundjeve respiratore Ron Eccles është i bindur se gjenetika është arsyeja kryesore pse disa njerëz nuk preken asnjëherë nga viruset e të ftohtit apo gripit. Ne të gjithë kemi lindur me një sistem imunitar unik, ashtu siç janë unik edhe shenjat e gishtave. Dhe ata që nuk preken nga gripi janë të infektuar nga virusi, por sistemi i tyre imunitar e vret atë, duke mos zhvilluar simptomat. Viruset e zakonshme të gripit apo të të ftohurit prekin hundën, fytin, laringun, kordat zanore dhe sinuset. Përpos gjenetikës për të patur një mbrojtje më të mirë ndaj viruseve të gripit apo të ftohurit, ekspertët sugjerojnë një dietë të pasur me fibra, fruta dhe perime, të hiqet dorë nga duhani dhe alkooli, si dhe të reduktohet stresi. Këto elemente ndikojnë në forcimin e sistemit imunitar.